Kryeministri Edi Rama me anë të një video nga Llogaraja i ka uruar qytetarëve mirëmëngjes, ndërsa nuk ka lënë pathumbuar të përfshirët në protestat për mbylljen e lokaleve. Rama thotë se tani është momenti për të shijuar një tjetër muzikë, atë të natyrës në Bregdet. Dhe me këto pamje nga Llogaraja që të kujtojnë çfarë magji shruan ky vend, Shqipëria, me malin dhe detin aty pranë, diellin dhe fladin i uroi një të premte të mbar para një fundjave mbrëmjesh me muzikën e natyrës në Bregdet, shkruan Rama. Parku Kombëtar i Llogaras, 40 kilometra në juglindje të Vlorës, është një destinacion turistik dhe shërben si një ur tranziti për të dy llojet e turizmit, atë bregdetar dhe atë malor. Llogaraja ka potencial të madh për zhvillimin e ekoturizmit, sportet e ajrit, ekskursionet dhe udhëtimet. Ky është një vend klimatik sepse këtu përzihen të dyja klimat, malore dhe detare e freskët. Për tifozët sportiv, ky park ofron mundësi akomodimi dhe otele luksi. Mjedisi pyjor në Llogaras shtrihet në një sipërfaqe prej 1500 hektarësh, por vetëm 1080 prej tyre janë përfshirë në teritorin e parkut kombëtar që mbrohet me ligj të veçantë. Me spembe dominojnë pisha e zezë dhe bredhi.